Nga pasdita e sotme deri në datën 1 prill pritet përkeqësimi i motit përgjatë gjithë bregdetit shqiptar dhe forca e detit do të shkojë deri në 8 ballë. Lajmin e ka bërë me dije drejtoria e përgjithshme detare, e cila në një njoftim në rrjetet sociale sakson se për shkak të kushteve të rënduara atmosferike në datat 30 dhe 31 do të anulohen linjat e lundrimit Durrës-Bari dhe Bari-Durrës. Po kështu, njoftohen pasagjerët që kanë bler biletat të kontaktojnë agjencitë për rimbursimet dhe në të njëjtën kohë për shpërndosjen e udhëtimeve në data të tjera. Po ashtu do të pezullohet dhe lundrimi mjeteve të vogla lundruese dhe mjeteve të tjera të peshkimit. Kushtet e motit pritet të përmirësohen në datën 1 prill mbasorës 22.